Mirë, çfarë pëndodh në SPAK? Sigurisht, lëvizjet e fundit, vizita e prokurorëve të prokurisë posaçme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sot në fakt është edhe afati i fundit i ankimimit që duhet të bëj për sa i përket edhe aferës për ish kompleksin Partizani, Jamarbër Maltezi, dhëndri i ish kryeministrit Berisha. Për të marrë më shumë detaje kemi kolegen Keti Banushi. Përshëndetje Keti. Përshëndetje Nertil, sa i takon prokurorëve të SPAK-ut, ata e përfundojnë vizitën ditën e nesërme, pra duhet ditën e shtunë ata duhet kthehen, pra ishte një vizitë një javore, ndërkohë sa i takon çështjes për kompleksin Partizani, siç dihet tashmë ne kemi raportuar ankimimet që janë bërë nga ana e avokatëve të zotit Berisha, por edhe nga avokatët e zotit Jamarbër Maltezi, sa i takon masës së sigurisë, por një tjetër ankimim pritet të depozitohet ditën e sotme, deri në këtë moment nuk është depozituar, por sa i takon pronave. Siç dihet, prokuria e posaçme me kërkesë prokurisë posaçme dhe gjykata ka vendosur sekuestro preventive të një sër pasurisht të zotit Jamarbër Maltezi, por edhe të disa llogarive bankare dhe avokatët kanë afat ditën e sotme për të ankimuar dhe këtë masë sigurie nga i kontakt që kanë patur, ata janë duke përgatitur ankimimin, të cilën do ta dorëzojnë në gjykatë ku kërkojnë heqjen e sekuestrës me argumentin se pronat janë të lishme dhe nuk janë si pasojë e aferës korruptive siç pretendon nga prokuria e posaçme. Pra është një ankimim tjetër që do të bëhet në gjykatën e posaçme të apelit, do të shqyrtohet në gjykatën e posaçme të apelit sa i takon masave që janë marrë nga ana e gjykatës së shkallës së parë. Sa i takon seancave nuk është vendosur ende në gjykatën e posaçme të apelit, nuk janë hedhur në shorë dy kërkesat që janë bërë, pra kërkesa për revokim të masës sigurisë për Jamarbër Maltezin, por as kërkesa e zotit Berisha, avokatëve të tij, të cilët kërkojnë edhe ata revokim të vendimit të masës sigurisë, pritet që ato të hidhen në shorë dhe më pas të caktohen gjyqtarët që duhet i shqyrtojnë brenda një afati 15 ditor. Ndërkohë që ditën e hënë është dhe dita ku është data 6 e hëna e parë e muajit ku zoti Berisha sipas vendimit të GJKK-s duhet paraqitet në orën 10 para oficerit policisë gjyqësore, ku e cili për të respektuar masën që ka dhënë gjykata e shkallës së parë. Pritet pra zhvillime të hënën, nëse zoti Berisha do të paraqitet apo jo do ta respektojë këtë masë sigurie. Ndërkohë SPAK ditën e djeshme ka çuar tashmë për gjykim edhe kryebashkiakun e Rogozhinës me molla mos gaboj. Po, ai është një nga kryebashkiakët i cili po gjykohet në gjendje të lirë për krime zgjedhore, ndërkohë që pritet që dosja e tij pasi është dërguar në gjykatë të kalojë në seancë paraprake, do të jetë gjyqtari i seancës paraprake nëse do të pranojë apo jo kërkesën e prokurorit të çështjes, pra ka qenë prokurori Edvin Kondili që e ka hartuar këtë dosje dhe e ka çuar për gjykim. Nëse do ta pranoj këtë dosje ta kaloj për gjykim apo do t'ja rikthej edhe një herë për hetime prokurisë së posaçme ose në rast të kundërt do ta pushoj. Pra, është një seancë tjetër e rëndësishme në gjykatë, pra do të jetë vlerësimi i gjyqtarit paraprak se çfarë do të bëj me kryebashkiakun e Rogozhinës, i cili është marrë pandehur disa javë më parë dhe vetëm ditën e djeshme dosja e ka kaluar gjykatës së posaçme. Faleminderit Keti Banushi, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejta në vijim.